Mbrëm kreju i vëmëro do pëmres Nikola Gruevski, la të kuptohet të rëthorazi, se nuk është lartë që të luaj në kartën të cilin e ka paralimruar disa herë, që nga shpërthimi me nga skandalit të përgjimeve, atë të gjengjes në të cilin do populli do t'i merte punët në dorë. Në shënimin e 26 vjetorit të partisë të ti, Gruevski tha se sado që ai dhe bashkëpunëtorët e ti janë tolerant dhe i thartë të zgjidhjes të problemeve përmes dialogut, me gjithat, situatën nuk do të mund të mbajnë në kontrol. Deka se bubi të penie të krenarove, për në pravdit e kuj gjigleva, deka se pove ke kako precedate u në vëmërë dëfëma në e, sum po prit, pot priti sok në i jadnici grajani kuj në razlishe naci me kontaktira, bareki podrashka za podvučna narodna akcija. Deka ako vaka prodlužat, koliko i jas i mojte sorabotnici da sme tolerantni i nakloniti kon rešavanje na problemite preko dijalog i demokratski metodi, nema da možam da ja držam situacijata pod kontrola. Deka narod odgrije i deka vo jedan moment može da mu dojde preko govor i da vlezeme vo nova faza, koja nema da je dobra za zemljata, a najmalku za onije koji glumat nekakvi revolucioneri za debeli pari i za tugi interesi. Ka deklaruar ish kryeministri Gruevski në manifestimin me rastin e 26 vjetorit të partisë së tij, po cilat janë reagimet e oponentëve të tij politik, për të cilët thotë se jaktrojnë revolucionar për parat të majme dhe për interesat të huaja. Tala Xhaferi nga Bashkimi Demokratik për Integrim në fjalimin e mbrëmshëm të Gruevskit ka parë, si kundër shprejet a i, lodhjen e ti nga politika. Mbi gjitha, nuk i takon një lideri që të ketë një vlerësim të tillë dhe të jep shenja se njëhet i lodhur nga dhe nuk ka mundësi të kontrolon qytetarët të cilët zaten edhe e kanë mbështet për të mund të udheq. Për këtë arsye, mendojmë që imediate është që bisedimet, dialogu me subjekteve politike të vazhdojnë edhe më të tje. Ndërkaq, Goran Sugrevski nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë thot për televizionin ton se fjalimi i Gruevskit ka qenë në funksion të trimirimit të bashkëmendimtarve të ti. Ништо добро не може на Република Македонија да се случува ако лидерот на владеачката партија дискутира дека народот е при крај со трпението и дека чекал некаква акција. Добро е да го прашате него што подразбира каква акција треба народот да направи, бидејќи ако треба некој некаква акција треба да направи, тоа е народот да направи акција за негово отстранување од политичката сцена. Шпрејет социјалдемократи Горан Сугревски. Në grupin parlamentar të Partisë Demokratike Shqiptare, ndërkaq nuk dëshiruan të bëjnë kurfar prononcimi. Kolegu Seladin Xhezairi vlerëson se retorika e mbrëmshme e numrit 1 të vëmëro do pëmnes ishte një kopjim nga fjinësia Maqedonisë e jo më pak se para 30 vjetësh. Qofsha i gabuar, por retorika e mbrëmshme e zotit Gruevski më ka kthyer shumë dekada prapa në kohën e ngjitjes në skenën politike të Slobodan Miloševićit. Edhe ai, njësoj si sot Gruevski, i referohej përse te përmi kategorisë së popullit dhe në emër të popullit. Kujtoj se nga kjo as ai, por druaj se as zoti Gruevski nuk ka për të pasur dobi. Sidoqoftë, paraqitja e fundit e kreu të vëmëros, sipas vëzhguesve, është një përpjekje për shpërqendrim të vëmendjes nga problemet e grumbulluara dhe në funksion të rikthimit të besimit të luatur me strukturave partijake, para se gjithash për shkak të përmbajtjes së përgjimeve në të cilat bërthama aktuale vëmëro do pëmnes ishte më e lakuara në veprimet të cilat cilësojnë si të jashtëligjshme dhe korruptive. Po për këtë, fjalën përfundimtare pritet ta thojë gjyqësia.